para disa vitesh që im shoq ka marrë një kredit, juve jeni noteri. Po. Unë si individ nuk kam qenë as si individ, as si vetëm karta ka ekzistuar. Po. Me çfarë drejtë keni dhënë ju këtë kredit? Me çfarë keti? Me si bankë? Me fondin BESA. Në vitin 2014. Ti ke dal garant? Po. Kush ka marrë? Kredit ka marrë im shoq. Unë nuk kam vënë asnjë që si individ, përse të më falsifikohet mua firma? A, mirë, dakor. Atë mund ta kërkosh, mund ta bësh gjitha gjërat. Tjetër punë ajo. Më falni minutë. Ka marrë për ty, jo për mua. I verifikojnë këto gjëra. Unë i kam verifikuar se unë nuk jam person i dur aty. Po mirë. Dhe unë po vuaj atë kredit, unë kam lënë fëmijët pa bukë. Për këtë pjesë të kredisë, se im shoq dhe ai tjetri nuk e pagojnë, jam pa punë. Derisa është karta jote këtu. Atë kam parë, s'kam parë unë se së bajmë, se po të kisha mbajtur më, do të kisha ashtu. Pranon burri që s'ka qenë? Jo, burri ka qenë, unë s'kam qenë. Ti ke arritur që ke prishur një familje. S'ke pse të japësh akt deklaratë ti pa qenë unë prezent. S'ke pse të, se në qoftë se nuk e jep ti, as banka nuk e jep këtë pjesë. U shkova te banka, thash pse keni dhënë pa firmën ti me juve kredi? Burri ma se deshte të më shkatron të mua dhe fëmijët e mi. Në qovë se burri të shkatron ti për 5 milion lek, atër kotë që banë, këtu kanë qenë tre veta, se po unë sfalsifikoj dokumentët. A e pe kartën ti me ti? Në gjaja unë me atë të tretin aty? Po këtë di unë në gjaj njës një jeti, tari... Po ti noteri për këtë punë është, u, pa ashtu nuk të qatë. Po të si fotografoj, në gjaj njësit, edhe unë pasë në gjaj, se grua kanë sjellë të duar. Kush ka qenë motre tia, motre jote, a në raset tila, ti të bjesh me burin, të vijë ferit e ferit në të rësineve. Të vijë, si e kam bërë, si se kam bërë, se ferit i mund këtë marrë dhe nëj para. Ti bjerë burin këtu, ta shikojmë. Po do me është për njësi për këtë punë, kur të vijë në dikush, se nuk më një mëve, ti ajo me kartën time, nuk dalon të ti. Nuk e dalon, se kam dalon për atë moment.